I riu Gjilanas Valdren Shala që nga viti 2008 nxjerr të dhëna meteorologjike për rajonin e Gjilanit, duke përcjell temperaturën dhe konstatuar atë përmes aparatit Konsola, që lexon të dhënat e regjistruara në stacionin personal meteorologjik, i cili është i vendosur mbi kulmin e shtëpisë. Kjo bën që përveç Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, Gjilani të jetë qyteti vetëm me stacionin e veçantë të matjes së temperaturës atmosferike. Meteorologu në ngritje e Sipër, Valon Shala, theksoi faktin se që nga viti 2006, kur temperaturat e ulta arrinin deri në -26°C, gjatë dimrit të vitit 2017, temperaturat do të jenë të ndryshueshme dhe më e ulta do të arri deri në -24°C. Valdrini ka dhe rezultatet e fundit mbi motin që do të mbretëroj këto ditë në Gjilan, i cili sipas tij të dielën do të shënoj temperaturën më të ulët të vitit. Kemi tani temperatura mjaft të ulta, të cilat janë si rezultati masave të ftofta polare, të cilat kanë deportuar mbi rajonin ton, ku temperatura momentale po shënon -12°C, ndërsa gjatë orëve vijuese të ditës dhe të mbrëmjes, pritën edhe këthjellime, të cilat do të rezultojnë edhe në ujët të mëteshme të temperatura, ku në mëngjesin e të djeles pritën që temperatura të zbresin deri në -23 apo -24°C. Kjo gjendje tjetë pritën të vazhdojnë në ditët vijuese, ku do të vazhdojnë i ftofti polar të mbizotrojnë bi rajonin tonë, dhe gjatë javës vendi do të karakterizohet me diell dhe vranësira dhe me rishje të dobta bore. Temperaturat minimale gjatë javës pritet të luhaten prej -21 deri në -5°C, ndërsa ato maksimale prej -12 deri në 0°C. Këto vlera më pozitive pritet të regjistrohen të premten dhe të shtunën, ku pritet edhe të largohen pak sa masat e ftofta polare, por gjithashtu në fundjavë të shtunën ka mundësi të krijohet një depresion mbi Itali, me çfarë do të kemi prapë rikthim të rishjeve. Do të jenë pak sa më intenzive, por jo sikur këto ditë që ishin prezente në sasime të mëdha. A i tregoj se në Kosovë e Shqipëri nuk ka studime mbi këtë fush, por dëshira, interesimi dhe hulumtimi në internet mbi meteorologjin kam bërë që a i të vitoj eksperiencë të mjaftueshme tash e 7 vite. Në të shumë të në rasteve, konstatimet e ti të publikuara në ko reale kanë rezultuar të jenë të sakta. Të dhëna të ndryshme mbi temperaturën në Gjilan, ritmin e rreshjeve, të dhëna mbi erërat, ndjeshmërinë e lagështinë e ajrit dhe parametrat të tjerë mbi gjendjen e përgjithshme atmosferike shënohen çdo ditë në aparatin e quajtur Konsilla, të cilin Valdrini e siguroi në vitin 2014. Kjo është Konsilla, domethënë që i merr informatat nga instrumenti që është i vendosur në vikull shtëpisë. Dhe i kemi këto informata çdo 3 sekunda që ajurnohen. Këto i kemi shpejtësinë e erës, cila është duke fryrë nga drejtimi i verit, shpejtësia tani 16, dhe ajurnohet çdo 2.5 sekunda. Këto i kemi temperatura momentale, cila po mbretëron jashtë, është -11.7, ndërsa për shkak të shpejtësisë së erës, cila po arrin ko pas kohë shpejtësinë nga 20 deri në 30, temperatura e ndjeshmërisë po shënon nga -18 deri në -20°C. Këtu kemi lagështinë e orit 65%. Këtu i kemi shpejtësinë e erës, cila për 2 minuta, shpejtësinë mesatare të erës për 2 minuta, cila është 13 km/h dhe për 10 minuta 12.2 km/h. Këtu i kemi shtypin atmosferike, cila është 1024.2 mbar dhe është në zbritje. I kemi edhe informata deri më tani për komplet muajin, ku shpejtësia e erës ka rritur deri në 40 km/h, ndërsa temperatura më e lartë të muajit janar, edhe pse jemi në fillim, ka shënuar 6.3. Gjithashtu edhe për muajin dhjetor, i kemi informatat ku temperatura maksimale gjatë muajit dhjetor ka qenë 12.2, ndërsa më e ulta ka shënuar -11°C. Të gjitha matjet e konstatimet mbi motin në Gjilan, qytetarët i kanë të publikuara online në webfaqen e hapur nga Valdrini, motinegjilan.com dhe në Facebook-un zyrtar Motin në Gjilan.
Këtë aktivitet, të cilin Valdrini e quan hobi, e realizon në mënyrë vullnetare dhe me aparatur vetanake. A i tregoj se nuk ka pasur kontakte me Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, por në të ardhmen është i hapur për bashkëpunim.